Pranësirat të dendura dhe rebeshja paçkutrashiu kanë dominuar territorin shqiptar duke filluar nga orët e para të mëngjesit të ditës së sotme. Këto kushte atmosferike do të na shoqërojnë gjatë gjithë ditës, pasi pranësirat e shpeshta mbeten prezente, her pas here do të pësojnë zhvillim duke sjell rreshje në formën e rebeshjeve ku më të dukshme do të jenë në gjysmën lindore të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, mëngjesi i sotëm ka sjell një freskim të lehtë, gjithashtu gjatë orëve të mesditës presim rënje të temperaturave, ku maksimumi në rang territori parashikohet jo më shumë se 27 gradë Celsius. Edhe dita e premte mbetet me moh të paqëndrueshëm, rastirat e shpeshta të cilat her pas here do të sjellin rreshje të pakta dhe të izoluara shiu në gjysmën lindore të Shqipërisë do të jenë prezente gjatë pjesës së parë të ditës. Parashikohet përmirësimi i kushteve të motit vetëm gjatë orëve të pasdites dhe kryesisht gjatë orëve të mbrëmjes. Temperaturat e ajrit do të sjellin rënje të lehtë gjatë orëve të para të ditës, gjithashtu dhe gjatë mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga 7 deri në 26 gradë Celsius. Për sa i përket kushteve të motit në vendet e rajonit, Republikën e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, sot Kosova mbetet me moh të paqëndrueshëm, rastira të dendura të cilët do të sjellin rreshje të pakta, më të konsiderueshme rreshje do të jenë në zonat jugore të saj, ndërsa në Maqedoninë e Veriut rrebeshjet e shiut do të jenë her pas here prezente gjatë ditës së sotme. Dita e premte sjell mot me kthjellim edhe vranësira kalimtare në territorin e Kosovës, ndërsa rreshjet e pakta dhe të izoluara mbeten prezente në Maqedoninë e Veriut gjatë paradites. Për sa i përket temperaturave të ajrit, mbeten me moh të freskët territori i Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, pasi vlerat minimale do të luhaten nga 6-7 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale parashikojnë jo më shumë se 21-22 gradë Celsius.